është i vetmi sektor që ka mbi popullim skandaloz, është pikërisht aty. Aty ka një dyfishin e kapaciteteve, pra personat të cilët duhet të shërohen, një vetëm që nuk i shërojmë dot, po edhe i bajmë në kushtet të cilat janë thelbësisht shumë problematike, pavarësisht disa marveshjeve që janë bërë dhe disa veprimeve që kanë dërmarë qeveria, duke të ende larkë data në të cilën do të kemi një adresim thelbësor të kësaj problematike.